Hej, përshëndetje të gjithëve miqtë e mi si jeni. U shpresoj që ju po argëtoni dhe po kaloni një kohë të mirë. Përpara se të fillojmë programin, unë dua t'ju njohju me dy rregulla të thjeshta. Besoj se do t'ju ndihmojnë gjatë kësaj kohe, që janë të argëtoni dhe gjithashtu të mësoni. Tani, për të mos humbur më shumë kohë, po largohem dhe ju vazhdoni me programin, por mos harroni rregullat. Pashim. Mirëmëngjesi, mirë se keni ardhur. Jemi bashkë me të tjerë grupin e ardhurimit edhe Gjermani. Prandaj, unë shpresoj edhe në këtë program që qik me shkurte së sa zakonisht, që të knaqëni si të qokë, si të mos në këtë kemë që të këndojnë tani, kështu që qoni të le kemë, aty të jeni, edhe veni kani, që të këndojnë pash me ne. Shpresoj që jeni mirë, si që jam edhe unë. Për shkak se, ne sot do shikojmë gjitha thesaret që kemi parë këto javë, do t'i thellojmë në mendje tona. D'akord? Prandaj, le të fillojmë. Mbani mend para 4 javësh çfarë kemi parë? Ai, mbani mend? Sikur ishte një burr që kishte një vajzë të sëmur, apo e kam gabim, ha? Edhe ky e kishte emër Jair. Po? Okej. Okay. Po, ai i vajti një njeriu, një njeriu që quhej... e mbani mend ju? Po, Jezusi ishte. Jairi vajti tek Jezusi. Edhe, kur Jezusi e dëgjoi, ai vajti me njerë me të. Por, ishte një grua që kishte një sëmundje, edhe kur ajo e preku Jezusin, u shërua. Pse? Sepse kishte... besim, po, edhe pra të folëm atia për besimin, edhe pasaj i vdiq vajza i Jairit, apo jo? Por, Jezusi qar i tha ati? I tha, mos ki frik, vetëm beso. Po, shumë mirë, edhe prandaj atë duhet mbajnë mend, që edhe kur jemi në shqetësime, ne mund të besojmë. Edhe po të mbani mend në fund të historisë, ajo vajza u shërua, edhe gjithë ishin të lumtur.
Ok, tani le të vazhdojmë tek java e dytë. Tani, ne javën e dytë, ne folëm për një djalë të vogël që e kishte emrin David, po. Edhe ky Davidi, edhe pse ishte i vogël, kishte besim, ashtu siç pam që kishte edhe ajo gruaja në java e parë. Tani, këta i Izraelitët nga ku ishte Davidi, po luftonin me Filistejt, po ta mbani mend. Bani mend këtë. Po, prandaj, ata po luftonin kundër njëri tjetrit, por Filistejt kishin një ushtar të madh, që kishte emrin Goliat, ishte shumë, shumë i madh. Dhe gjithë kishin frikë nga ai. Por, kur Davidi shkoi edhe e pa, pse nuk ishte frikë ai? E bani mend? Sepse Zoti ishte me ta. Prandaj, kur ne pranojmë Jezusin, ai është forca jo, dhe s'kemi pse të kemi frikë nga asgjë. Prandaj, kjo ishte sari javës së dytë. Zoti është forca jo. Le të shkojmë te java e tretë. Mendoj, me sa mbaj mend ishte një diçka për palma. E bani mend ju? Po, ishte djela e palmave. Edhe Jezusi po hynte në Jeruzalem, hipur mbi një gomar. Edhe gjithë po e lavdëroni, por çfarë ishte thesaria sa jave e mbani mend? Se çfarë kemi parë? Kur Jezusi po hipte mbi një gomar, ai po tregoi i përulur, sepse ai nuk po vinte si mbretërit e tjerë që vinin kështu me kal ose me kuror, ai erdhi thjesht. Edhe prandaj kjo tregoi përulsinë e tij. Edhe ne duhet të kemi përulësi. Prandaj përulësia ishte thesari i javës së tretë. Por e mbani mend, javën e kaluar, se çfarë kemi parë? Ishte festa e madhe, festa e Pashkës. Edhe ne pam thesarin e madh aty brenda, apo jo? Që është që Jezusi erdhi edhe vdiq, edhe u ringjall, pse? Që të shpëtonte ty, edhe mua. Edhe prandaj ky është thesari më i madh. Thesari që Jezusi erdhi për të na shpëtuar. Okej, prandaj bravo ju qofti, keni mbajtur mend të katra nga mësimet që kemi bërë, edhe prandaj, unë dua që t'i mbani me këto, prandaj nuk po bëjmë një mësim të re këtë javë, sepse ne duam që t'i ngulitim fort ato që kemi mësuar deri tani. Dakord? Okej, prandaj, le të bëjmë një lutje dhe pastaj vazhdojmë me një dy gjëra të tjera të bukura për programin. Dakord? Ok, le të lutem. Zot Jezus, falenderit për këto gjërat që kemi mësuar. Edhe unë, Zot, shpresoj që të mos i harrojmë, sepse ti je ai që na jep këto thesare në zemër që ne të njohim ty, edhe të njohim kush je ti e si të ndjekim ty. Zot, lutem që edhe pse jemi larg në këtë moment, që të mund të mësojmë së bashku dhe të kënaqemi së bashku. Falenderit shumë dhe lutem në emrin tënd. Amen. Kështu, unë ju përqafoj të gjithë nga largë, edhe miru pafshim. Përshëndetje fëmijë, bashkë do përsërisim vargjet e javës kaluar. Shpresoj që ti keni mbajtur mend gjatë javëve. Vargu i parë, mos gaboj, ishte nga Marku 5:36. Ta gjej. Që thoshte, mos ki frik, vetëm beso. E përsërisim bashkë. Mos ki frik, vetëm beso. Vazhdojmë me vargun e dytë, ishte nga Isaia 40:31. Ta gjej. Por ata që shpresojnë te Zoti fitojnë forca të reja, ngrihen me krah si shqiponja, vrapojnë pa u lodhur dhe ecin pa u lodhur. Le ta përsërisim prapë. Por ata që shpresojnë te Zoti fitojnë forca të reja, ngrihen me krah si shqiponja, ecin pa u lodhur, vrapojnë pa u lodhur. Ishte vargu tjetër. Ishte nga Zakaria 9:9. Puh, sa e gjatë, po unë do them vetëm kaq. Ja, mbreti yt po vjen te ti, ai është i drejtë, i përulur dhe i hipur mbi një gomar, mbi një kriç gomareja. Le ta përsërisim prapë. Ja, mbreti yt po vjen, ai është i drejtë, i përulur mbi një gomar, i hipur mbi një kriç gomareja. Dhe vargu i fundit ishte mos gaboj në Romakët
5 vargu 8. Por Perëndia e tregon dashurinë e tij ndaj nesh në atë që kur ende ishim mëkatar, Krishti vdiq për ne. Le ta përsërisim. Por Perëndia e tregon dashurinë e tij ndaj nesh në atë që kur ne ishim mëkatar, Krishti vdiq për ne. Shpresoj t'i mbani mend vargjet dhe mos i haroni. Ju pafshim. Përshëndetje, si jeni? Shumë mirë. Së bashku do të bëjmë crafting. Edhe si që gjuam të historia që ne përmbyllëm të gjitha gjëra bashkë që kemi mësuar këto javët, ashtu do bëjmë ne këtu, do bëjmë një kuti së bashku ku mund të fusim të gjitha gjëra që kemi mësuar me pjesë të vogla. Andaj le të fillojmë. Thesari që ben këtu brenda. Por ajo që mund të bëni është të bëni një kuti tjetër të dytë si kjo, edhe ta vendosim si për së parës si një kapak, e të hapim një vrim këtu, edhe të shënojmë që të gjitha thesari që ne përmarim të shtunave, edhe të gjitha ato që ne mësojmë i shkruajmë në një letër të vogël, edhe i fusim, edhe janë të gjitha së bashku. Krafti për të javë, e shpresoj që ju ta keni bërë edhe ti mbani me kujdes të gjitha gjërat që mësojmë së bashku. Pafshim. Kam një pen për ju. E shpresoj që të qishni na pak. Dakord. Le të fillojmë. U hap lajmi, mori dhe në, një armikë po na vjenë. E gjithë bota u lurinë, ky armik po bën kërdinë. Hyri shkurti, doli shkurti, hyri marsi, dhe tek ne virusi plasi. Me tragete, me aviona, mbriti dhe tek ne korona. Nxori urdhër, qeveria,
Rini brënda në shtëpia, ble moris dhe makarona, bushëm plotë raftet tona. Holej!